Jamballi, ose siç edhe njihet ndryshe si likuiricia, është një bimë bishtajore në formën e shkures. Ka një kërcjell të gjatë me gjethe vezake, me lule të mbledhura në vil, edhe me rrënjë të fuqishme të drunjta. Emri shkencor i jamballit është Glirithiar dhe ka origjinën nga greqishtja lart. Glikos do të thotë ëmbël, ndërsa riza do të thotë rrënjë. Kjo rrënjë e ëmbël përmban glicerin, një përbërës që rezulton të jetë 50 herë më i ëmbël se mjalti. Vendlindja e jamballit është mesdheu, ku prej shekush kjo barishte është vlerësuar për vetit mjekësore. Në Arabinë e Vjetër jamballi përdorej kundër kollës, ndërsa në Greqinë e Lashtë përdorej edhe kundër azmës. Barishtja ka një histori të pasur edhe në Azi, ku përdorej kundër irritimeve dhe spazmave në sistemin tretës. Shumë prej formulave bimore përmbajnë këtë barishte për të ndihmuar përthithjen e ushqimeve nga sistemi tretës e të bimëve të tjera. Mjekësia popullore aziatike e përdor rrënjën e jamballit për të larguar irritimet e mukusit dhe luftuar inflamacionin. Kjo rrënjë ka indikim dhe tek gjendrat adrenale.